Bizneset në darë do të hasin vështirësi këtë fundjavë për të pritur turistët. Prej 3 ditësh fshati ka probleme me furnizimin me ujë për shkak të dëmtimit të rrjetit gjatë punimeve për vendosjen e sinjalistikës rrugore. Në këto kushte, bujtina e hotele janë detyruar të anulojnë prenotimet. Po, nuk është punë vetëm fshati turistik, po edhe një shtëpi po të jetë pa ujë, s'vete dot as sekundi, s'ben dot as lan dot duar, s'lan dot syt. Sot në mëngjes ne kemi ngritur pa larsyt. Kompania që dëmtoi rrjetin nuk ka marrë përsi për riparimin, ndaj banorët dhe bizneset thonë se janë detyruar të ndërhyjnë vetë për të zëvendësuar tubacionet. Firma Zimgja, firma Ase Pame Iku. Të me që fshati është pa ujë, kam keshë pa ujë. Bizneset s'punojnë në dotë, vinë njerëzit edhe ikën. Krahas Voskopojës, Darda është një prej destinacioneve kryesore të fundjavës për të apasionuarit e natyrës dhe shijes tradicionale në Juglindje.